Ma unkull, ju më bërë shumë plështën më kratë me pitbull. Ti akon jëmë tjetër më belgon tjetër vërës janë ollum o tlum. Pasti po kek mu ke bo si kratë e pun full për jelek. Nëse nuk kem njef qëtë po prezentona, une jam akrepi e ju kopna si kurona. Shumë shumë se u halite nonën ta që shqit njëtë o të qështë.